Banorët e lagjes Allmete Vajkal në Bulqiz vijojnë të kenë probleme me furnizimin e ujit të pishëm, por jo vetëm, pasi ato rizikohen të ngelin të bllokuar si pasojë mos funksionimit të përrojit, ku vërshimet e pakontrolluara të ujit kanë sjellë dëmtimin e rrugës që lidh fshatin me rrugën kryesore. I gjithë tubacioni i ujit të pishëm në fshatin Vajkal është në sipërfaqe, gjë që gjatë dimrit shpesh herë ngrin si pasojë e temperaturave të ulta. Ndërsa rruga sa vjen po bëhet e pakalueshme pasi dëmtohej gjithnjë e më shumë nga një përrua që e përshkron atë gjatë gjithë gjatësisë së saj. Sa herë bie shi, përroi del nga shtrati duke përmbytur rrugën e cila bëhet e pakalueshme. Feti Dauti, si banori kësaj lagjeje, shprehet se jemi vetëm 400 metra larg bashkisë dhe askush nuk kujtohet për pastrimin e përrojit. Shumë i vështirë kur vjen ujit të bëhet nami. Kam shkuar 10 herë ke bashkia, do vim sot, do vim nesër, as nuk e çak kush kokën. Ose pastrohet ky zall ose na dalin zbotim, e kam thënë një herë. Cilat janë pasojat e këtij zalli? Pasojat janë që vjen ujë shumë lart, vjen ujë nga lart, vjen poshtë. Na nuk kemi ujë vaditës. Na nuk kemi ujë për pi. Os prishat janë alas të çakokon. Na s'kemi as gjë. Na jemi 400 metra larg bashkisë, jemi nuk kemi as gjë. Absolutisht kush nuk na ka vënë mend. As pyet kush për ne, a jemi gjallë ajo? Po i paguajmë të gjitha faturat e ujit të pishëm, thon banorët, dhe sot në çezmat tona nuk ka ujë. Për sa kohë është ju e vuni mungesën e ujit të pishëm? Gjithë dimrit. Gjithë dimrit. Gjithë verës ose si pika si pika. Jeni interesuar në bashki? 5000 lekë në duhet muj për muj uja si pika. Jeni interesuar në bashki për këtë rast? Kam shkuar kam bashkëkes, nuk as e lëzive. Shë. Pra, ky është uji që vjen çdo ditë tek ju. Oj, në zvihaj bile, në çikë pak. Nuk vjen heqë në kjo pa, që? Me ka që ju përbaloni do të? O, fisë përbalojmë heqë, shef e ke kumë bidonat, të shku të i mosh bidonat, kemi shku ke gure e javjet, e që në ata e kanë fut në për ata, shkojmë që ka ke gure e të ziju të i thomi, ke janë këto a qeshkë me moshën bidonat. Po i përbalon do të ti në këtë vështë? Qfar përbalimi ka mo, qfar përbalimi të zonë? Të mbash bidonat në do? Dhe nash rrashet. Jo, onë është në tre kalama jo është truni. E në unë, pjak. Vajkali njëhet si zona që ka tre liqene, thot një nga banorët, dhe sot nuk kemi as një pik uj, pasi uj që shërben të për këtë zonë, po shfrytëzohet për heca. Vajkali njëfet ka qenë me burim me tre liqe. Asë një një qenë, nuk ka asë edhe i pa e këtë shtoj, nuk vje kush me në ndonë një, me në ku ditë pak të një ditë. Kush kanë këj ujë? Këj ujë shko del në klostë të shtoj, kanë bo galeri, e ne morin e bëjnë centrale, e bëjnë gjoja, por ne, nësë kemi asë ku me shkuja. Problemës si shkojnë si njën, asë i ndryshim. Rruga është si njën. Blogu gjysme e gjatës. Këto gurët nga se kanë artë? Nga mali, nga ujti. Si mjesi s'ka pas ujë, s'kemi pas shumë problem me ta, me fillu shajnat. Prap është problem dëse? Problem ose shkull ujti, shese ka shkull. Ka qenë tu ma shkull murin e shpijin. Problem matë mëth, se kimi në që i tunë të po, me që i ke zalë, nuk s'ka tema, s'ka se nuk blokohet. Këtu të shte, o dhe dalem rrugë, o dhe dalem në orë ato, në që ato, ka i dilim to, kemi që të nëto të more zali, ose pas të rëkush, a i do varinës, kamion, pas të zali, pas të në rrugën, ka zonë e asfaltin kjo. Duhet në kosh në beturin është. Asfalti shë, një kumë, shë të asfaltin. Shë, një kumë asfaltin. Shë se e kanë zonë, komplet. Kur vje ki zol, me shë se s'ka ujë që është e. Kur vje ki, ki me dion që ki zol. Bo ka një javë, në lona, të në lona vetë vetë. Ura që është katru, është përrasin e që nëllët me hujë, e ne blokohet ura atë, ne ka rëtu, blokohet u bëhe, ka rë një. Kemi të shumë, ne anë kimim, ke bashkia, e në këshilë bashkjak, e kretë, asë nuk e vretë menë në kush, për ne. Ku di unë të shtetë ashtë, ta bëjnë tash, ma se bëjnë atë për shtetë të shtetë. Se shumë se të merë shpajshe, shpajnë ataj, e në këtaj, e në ka rrugë i me. Shë që në bloku një që te, vje të mush, të mush, të mush, e në bloku atë e në merë një i ka në mas taj. Ashtu.
Më razishun plus e rrugën e ka shkatru kret, asfaltin. Kush e bo këtë asfalt mo? U bon he, mas një 20-30 vjes një bjesh më rath me një kuj me e bon këtë asfalt. Dalje për rojit nga shtrati ka bërë që të rizikohen shpesh herë banesat, po ashtu këtu janë dëmtuar edhe tokat duke i përmbytur për roj kur vërshonë.